Ngjyrat për artistin e popullit Gurimadhi janë gjithçka. Kjo vjetre në studion e ngrohtë dhe plot dritë ku ka punuar artisti. Fryti i punës së tij është trashëgimia një numri të madh pikturash dhe vizatimesh që zën një vend të veçantë në artin pamor shqiptar. Ky është Avaloci. Nga ku merrin jetë pikturat e artistit të shquar Gurimadhi. I biri piktorit, Pandi Madhi, jetën e tij e shikon të lidhur ngushtë me këtë studio dhe punimet që u ngjizën në këtë ambiente. Jeta ime është lidhur me këtë ambient, ashtu si dhe gjithë në trashëgimtarve të veprës piktorit Gurimadhi. Dhe jemi përpjekur që të japim një shembull të mirëmbajtjes, të ruajtjes së veprës së autorit dhe kuptohet që është një përgjegjësi për ne familjarët, një obligim për ta mirëmbajtur sa më mirë atë. Gurimadhi është një ndër babadarët e artit figurativ, e ku së bashku me piktorët e tjerë të traditës shqiptare, krijuan themelet e pikturës. I biri e kujton kështu babain gjatë procesit të punës. Në këtë ambient ai punoi në 12 vitet e fundit të jetës. Kuptohet që ai ishte një artist i lindur dhe puna e tij ishte e lidhur totalisht me frymëzimin artistik. Kështu që me Gurimadhi nuk mund të ta urdhëroje që të punonte, ai do punonte atëherë kur e kuptonte që duhet punonte. Por ishte edhe shumë intensiv, vetë gjithë këto vepra që ka lënë tregojnë që ai ka punuar jashtëzakonisht shumë. Pandi Madhi në rrëfen dhe disa intimitetet të krijtarisë. Kur deshëm të ndronim kornizën e një pikture, pam që edhe nga krahu tjetër ishte një pikturë, dhe ishte një pikturë abstrakte që daton me vitin 1960. Në atë periudhë ishte totalisht e ndarluar të pikturoje në atë mënyrë, të bëjë abstrakcionizëm, por Gurimadhi ka treguar që e ka pasur për zemër artin modern, atë gjë që e ka ripërsëritur edhe një nga pikturat e tij të fundit që ai u rikthye përsëri abstrakcionizmit. Arti i Gurimadhit kalon në tre etapa të rëndësishme: atë të periudhës së studimeve në Shën Petersburg. Pikërisht kjo pikturë i përket vitit 1956, ku mbrojti diplomën. Është kompozicioni Bajram Curi në shpellën e Dragobisë, që u mirëprit me entuziazëm nga profesorët e akademisë. Gjatë viteve 50-60, flet me këtë gjuhë koloristike. Nga mesi vite 50 dhe mesi vite 60, 10 vjeçar, është e vërtet që ka indikime edhe nga arti romantik, mund të ketë një element barok, natyrisht nga realizmi kritik, vetë shkolla e Petersburgut ka në themel këto lloj drejtimesh, sidomos artin në realizmin kritik, po edhe nuancat të artit romantik, se normalisht Gurimadhi ka mbaruar në studion bataliste. Në etapën e tretë, artisti filloi të shprehapur ngjësitë e tij dhe dashurinë për artin modern. Gurimadhi krahas veprës realiste, do të thonë, edhe ka elementa të epikës kombëtare, si ta zem po lufton Idris Eferi, deri ke mbyte me një intimitet ku thithet te e mban, do më thënë, nga vulkani e artit modern, që e kishe pasion, e një të mjaft mirë. Dhe në fakt prapë guxoi, sepse po të marrim parasysh, jemi ende në vitin 87. Ka një tërheqje nga post-impresionizmi, fovizmi, ekspresionizmi. E admironte surrealizmin, e më së shumti i pëlqente Picasso, Matisse dhe piktorët meksikanë.
Për herë të parë bëhen publike pikturat e krijuara gjatë viteve 60, frymzuar nga veprat e të mëdhenjve europian. Këtë vit, piktori shquar mbush 25 vjeç u nda nga jeta, por që është gjithë një i pranishëm me veprën që la pas. Kë arriti të operoje, shkoj në Budapest për të operuar, për nuk u arrit. Është gjithë në hotel në gjendje shumë të rënd, ose në rrethana pak të dyshimta, por që ishte një dhimbje madhe. Mendoni që kanë kalu 25 vjet dhe ne akoma nuk e kemi shëruar këtë plagë. Që jo për të analizuar sepse ajo ndodhi, por thjesht ai meraku që nuk ishim pranishëm me të. Në atë kohë nuk lejoj që familjar të shëqëroni dhe dërgimi i ti për të operuar jashtë ishe një odisem vete, shkresa, shë burokracisht. Ndodhi ajo që nuk e prisim asnjëherë. Kështu që aty na aty, do më thënë, si të thuash, u tradhtuam nga guri madhe në këtë pikë. Në këtë përvjetor, pasardhësit preferojnë të bëjnë të njohur ciklin e vizatimeve të pa publikuara kur më parë. Kemi menduar si trashëgimtar të veprës si të bëjmë një ekspozitë me një pjesë të krijimtarisë tij që nuk është e parë. Kjo lidhet me punimet në karbon edhe me vizatimet. Gurimadhi ishte një ndër artistët më të shquar të Shqipërisë së gjysmës së dytë të shekullit të 20, edhe në kohën e regjimit diktatorial. Ai guxoi. Mjafton të përmendim realizimin e veprës mbledhja 81 partive në Moskë e vitit 1960, e cila zgjoj shumë debate. Piktura është ndërtuar në formë vëje, si të ishte një eqar, ndërsa për tretin e Verhoxhës nuk është pikturuar nga Gurimadhi, pasi në fillim ai u bë menjolla. Realizimi i tij u bë nga Zef Shoshi. Sikur ai tronte në Paris, figurës e pikës shqiptare nuk do t'i ndash. A do të ndërtonte si Guernica e Picassos, apo do të ndërtonte si diçka tjetër, unë këtë nuk mund të them. Por ai ishte i ngjizur gjenë 100 gen me historinë e Shqipërisë. Jo rastësisht dhe një nga tablot më të arritura të tij, kompozicionale, matematik nga lufta antifashiste, ai e titulloi Plumb e Gjak. Ka një botë që të rrëmbën dhe të fut në të gjithë shtjellën e shekujve dhe në të gjithë historinë e popullit shqiptar. Shef tablonët dhe të vringëllin shpatat mas veshëve, të duke si kur e dëshmitare e një ngjarje që ti po e prek me dorë, do të thotë kur i shikon ato njerëz të plagosur, të sfilitur apo heroj, të duke si kur ata të kanë ardhur përballë dhe po të shohin. Opusi i veprave të Gurimadhit prek në zemër dhe në shpirt, jo vetëm njohës si të artit, por dhe auditorin e gjerë. E para ka vrull për si të ashtë Gurimadhit, e dyta ka shumë kolor, e treta ka gjende, dhe këtu janë shumë të rëndësishme. Interesante kjo parasysh edhe sot e kësaj dite, mas 23 vjetësh nga shembja e sistemit, përgjithsisht pikturat shqiptare vuan nga një kolor apatik. Flasim gjithmonë për pikturën ndërtuar me mjetet klasike, do të thonë telaj me ngjyra vaj apo akrilik. Po arti shqiptar, do të kuptojmë, ishte në kohë vonese dhe atë që bëri për 50 vjet nuk ishte pak. Vuri themelet, e zhvilloi dhe lajnë trashëgimi, jo pak. Kush artist do ndëronte që pas largimin nga jeta të kishte një muze të tillë arti ku secili mund të shkonte ta vizitonte dhe të njihej me veprën e tij. Megjithatë në rrethanat në realitetin ton këto gjëra janë pak të vështira për të realizuar. Në vitet e fundit pikturoi jashtë rregullave dhe klisheve të asaj kohe. Kështu realizoi shumë natyra të qeta, portrete, piktura simbolike dhe peizazhe në mënyrë ekspresioniste.